se ardhja jeme në parlament është e pa diskutushme. As i gja s'me pengon, bile me rritet mështetja ma shumë, se da shofin, që këtu është një tendencë që unë mas marë në parlament. Unë mështes kryeministin Rama, as i ofert tjetër s'kam. Në historinë e 30 viteve marrëdhënie SBA-Shqipëri, rradhë herë mund të gjendet një përplasje kaq e fortë dhe e hapur mes qeverisë në Tiranë dhe ambasadës amerikane në Tiranë. Në më pak se 2 muaj, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim ka bërë deklaratat më të forta kundër mazhorancës qeverisëse lidhur me dekriminalizimin. Dhe së fundmi, debati është përqendruar në kandidimin e Tom Doshit në zgjedhjet parlamentare dhe fakti se si ai është një person i shpallur non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ish deputeti socialist, që tashmë është pjesë e Partisë Social-Demokrate, njihet si mik i afërt i Edi Ramës. Edhe pse kryeministri thotë se nuk është më pjesë e Partisë Socialiste, pasi u përjashtua në momentin që u shpall non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirpo faktet thonë të kundërtën. Votat e Tom Doshit kanë qenë rregullisht pro qeverisë Rama. Në çdo votim në kuvend dhe çdo nismë ligjore, edhe kur ajo vot nuk është dashur, Tom Doshi ja ka dhënë rregullisht Edi Ramës. Në zgjedhjet e kaluara në Shkodër, Partia Socialiste dhe Partia Social-Demokrate ishin në aleancë të hapur. Ndaj dhe qëndrimet e Partisë Socialiste dhe Edi Ramës se Tom Doshi nuk është aleat ynë, nuk janë të vërteta. Ambasadori i SBA-s Yuri Kim ka folur më shumë se 10 herë kundër kandidimit të tij. I kërkoi Partisë Socialiste të mos e pranonte në koalicion zyrtar. I kërkoi KQZ-s të mos e regjistronte si kandidat. I kërkoi prokurorisë të bënte hetime të thelluara dhe së fundmi ka kërkuar dhe nga SPAK të vihet në lëvizje. Përkundër gjithë kërkesave të SBA-s, Tom Doshi është kandidat për deputet dhe Partia Socialiste po e mbështet jo zyrtarisht në disa zona. E pas këtyre vendimeve, thirrjet e SBA-s nuk janë më për Tom Doshin, por direkte për Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Nuk janë më apele diplomatike me gjuhë të zbutur, por ultimatume të qarta ndaj Edi Ramës. Nëse institucionet e drejtësisë nuk gjenë asnjë provë kundër Tom Doshit, fakti që është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i mjaftueshëm që Edi Rama të mos i jap më asnjë mbështetje. Ambasadorja Yuri Kim po kërkon një distancim të qartë Edi Ramës nga Partia Social-Demokrate dhe nga modeli i fushatës që po ndjek kjo parti. Dhe sot qeveria Rama deklaroi për zërin e Amerikës se kërkesat e ambasadores nuk janë për Partinë Socialiste. Mirpo në fakt, Yuri Kim përjashtoi opozitën nga kërkesat e saj për Tom Doshin, duke nënkuptuar qartë se bëhet fjalë për Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Dhe me sa duket, këshilltarët e Edi Ramës nuk ka kuptuar asgjë nga ato që thon shqip amerikanët në Tiranë. E nëse ambasadori i SBA-s do të kishte përdorur një gjuhë të tillë ndaj opozitës, Partisë Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, sot Edi Rama dhe Partia Socialiste do të kishin nisur një sulm frontal kundër opozitës si anti-amerikane, anti-perëndimore dhe anti-kombëtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë vendosur ultimatum Edi Ramës dhe mosbatimi i tij do të sjellë pasoje të rënda për Partinë Socialiste dhe personalisht për Edi Ramën.